Yes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Legalizimet, lista me emrat që marrin tapin në gjithë vendin. Kadastra miratoi dje listën me familjet që marrin tapin për shtëpinë ndërtuar pa leje. Emrat e përfituesve në Tiranë rrethe dhe procedurat për lejen. Gjykata mbyll zgjedhjet. Partia Demokratike ankesë në Strasburg për patronazhistët dhe kushtetuese për kolegjin. Kolegji nuk pranon ankesën e opozitës. Plani i Partisë Demokratike për të ankimuar të gjithë procesin edhe jashtë vendit. Kaos në 6 bashki. Dritan Leli përplaset me socialistët e Vlorës. Dekriminalizimi rrëzon kreun e Mallakastrës. Pse kryebashkiaku i Vlorës mbylli derën e teatrit ku do të bëjë gjyqi me këshilltarët? Çfarë rrezikon Qerim Ismailaj pas vendimit të prokurorisë? Ambasadori i Bashkimit Evropian Soreka, takim me Bashën pas rizgjedhjes, diskutuan planet për shtatorin. Pandemia, Covid, miratohen rregullat e reja për në plazh. Tani edhe 10.000 lekësh, si do të jetë kartmonedha që del në treg, flet Seiko. Dokumenti, dosja për Aleksandër Kondon, lista me spionët që e denoncuan. Një opinion nga Gens Polo mban titullin Zero Roaming me Ballkanin në Europë. Nga Xhezair Zaganjori, tensioni pas zakont Berlin-Bruksel, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, kolegji zgjedhor certifikon 25 prillin. Partia Demokratike, padi në Strasburg. Rrëzohen të gjitha kërkesat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për rivotim. Soreka i Bashkimit Evropian takon Bashën. Marash Logu, grupi juristëve që është pranë Partisë Demokratike do të përgatisë shumë shpejt strategjinë ligjore që ne do të ndjekim në Gjykatën Kushtetuese dhe Gjykatën e Strasburgut për transparencë të plotë për procesin zgjedhor të 25 prillit. Dekriminalizimi djeg një tjetër kryebashkiak. Prokuroria i dënuar me 3 vite burg në Greqi. Kreu i Bashkisë së Mallakastrës Qerim Ismailaj. Reagon Partia Demokratike. Rama nuk i mbron dot më burgaxhin që e sollën në pushtet. Nga Shpëtim Nazarko botohet opinioni ditës me titull Ca pak arsye pse fitoria e Bashës është normale. Nga Dritan Hila, votimi si tregues i humbjes së besimit. Dosja penale, nga makinat luksoze të llogaritë bankare, struktura e posaçme antikorrupsion kërkon konfiskimin e pasurive të bosit të drogës. Nga 30 qershori, dalin në qarkullim, Seiko prezanton serinë e re të kartmonedave 1.000 dhe 10.000 lekshe. Kërkesa, Mane Lumani, parodisti pa pension special, ish deputeti, jepin i shpërblimin financiar. Ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 4.250 përfituesve. Ministria Financave jep 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentacionin e kërkuar, ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Agjencia Kadastrës, 1.206 pronarët që duhet të paguajnë tokën, emrat. Arsimi në vend, intervista, Erjon Muça, universitetet pëndryshojnë, më tepër praktik studentve për tregun e punës, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Barley, Bashkimi Evropian të mos lejoj veten të shantazhohet nga qeveritë autoritare. Zëvendës presidentja e Parlamentit Evropian, Catherine Barley, paralajmëron nisjen e padisë për Komisionin Evropian. Ursula von der Leyen po vepron me mëdyshje dhe Evropës i kanose ndëmtime të pariparushme në luftën kundër qeverive autoritare dhe të korruptuara, të cilat po shkelin liritë dhe parimet e së drejtës. Sot Holanda vendos për kushtet e Shqipërisë, ditët e agonisë së pluralizmit në vend dhe shanset e fundit për ndërhyrje. Dekriminalizimi djeg kryebashkiakët e 30 qershorit. Përfundimi i hetimeve për kryebashkiakun e Mallakastrës zbuloi se Ismailaj është dënuar në Greqi me 3 vite burg, duke çuar në 6 numrin e bashkive të cilat drejtohen nga të emëruarit dhe jo të zgjedhurit. Konstitucionalisti Ledio Braho, zgjedhjet e 30 qershorit 2019 kanë qenë problematike.
vendimarja kushtetuses i jep zgjidhje zëvendësimit dhe qëndrimit të paligjshëm të të komanduarve. Nga Frank Shkreli bëtohet opinioni me titull Hipokrizia shqiptare me viktimat e komunizmit. Nga Egon Velej, e shtëna e topit Abdurrahman Shirakut, shënoi fillimin e luftës së Vlorës. Raportet ndërkombëtare për Shqipërinë. Në 3 vitet e fundit u pastruan 1.6 miliardë euro në ndërtim. 60% e firmave nuk justifikojnë paratë.